të frinjim brëma. Miqë për procesit, miqë të Shizotopit, jemi në një galeri speciale. Dhe sot kemi një politikan, një bujk, një rebel, një baba, një gjithshka. Në galeri sot me ju Erjon Braçe! Vlaj si t'ka mirë, kurse ty që t'lap goja, di që t'bëjt apres ju. Mbile do. Mbrëma zëma. Një mbrëma Braçe, mirë se vjen. Falendrej që këpërën rrëf të sën toni, imi gati për t'nizur pa mërko. Galeri me Braçen! Falë Braçe, pra to. Ndjes Braçe. Përshëndetje njerë si ke qënë. Atere përshëndetjet, mos më thuaj mua se dermatoza po bën nami ke i gjefet. Dhe ti më thua mua përshëndetje, të të vitë të rëtim. Që janë këto që kësit në vete sot, Braçe? Kjo është djerësa e gjithë punëtorëve divjakës. Kjo është djerësa e punëtorëve që kam bërë një gjë bio. Provoj pak. Meri pak e erë. O, bio. Me vërtet bio. O, po pra po. Të janë domate që vinë nga divjakë. A vashë se tre. Zoti Braçe, nga vinë këto produkte, Zoti Braçe? Se për që u kastraveci, mos dojë këshu, është më... Jemi regu. Erësishme që janë produkte bio. Kjo është domate, që kur i merë e kësaj, dinë era domate. Jo si këto domate që janë sot, që i merë e dhe skuqet unë nga pesticidi. Zoti Braçe, si ekspert, qëfar i duhet fermerit sot? Sot fermerit i duhet dhe shka. Sot fermerit s'ka asgjë. Rimbursimin e naftës ku e ka? Se ka fare. Kusha siguron për një asim nuk asim. Po të regu për të ashtitur, kush e siguron të regu për të ashtitur? Asim nuk asim. A të erë mjëtë një mundë zhjetë, në dhe vëtë nga prallë. Me, a jeni ju deputete, ju dhe t'jem një zhjetë këtyre gjërës, një Braçe. A më falj të rrujë në gjesë, a të erë mendoja si që në parlament, dhe për këtë gjithë, për kështë në gjesë, zhjetë më. Zoti Braçe, këtu jemi në galeri, sërish falemderi që ke pranuar ftesën tonë dhe ti e di si funksionojmë në bazë të disa fotografive, kështu që pa humbur kohë shohim një foto të parë që ka bërë me protestat e tua në rini. Atëherë këtu kemi qenë në një kohë kur shkonim dhe bënim protestat tona. Merrim gomat i vinin flakën. Mbasi digjeshin gomat, ngelen ai telin në fund fare. Atë telin e merrnim me shisni për skap, për der gomat e reja për dal prapë protest për të hedhur Berishën. Një Erjon Pirovan, një Erjon i dashuar me zjarrin. Faleminderit. Shohim dhe foton e radhës së Erjonit, po kjo është një periudhë e situatës sonde roz. Ti këtu çapo, çaje duke diskutuar me këtë shoqen tënde. Atë, të sjarroj për të gjithë publikun. Tu kam qenë në gjimnaz. Unë këtë vajzën e kam si motër. Madje kaluar motrës. Dhe unë po e ndimoja edhe ditë sepse ka pasur shumë probleme me fizikën dhe po i shpjegoja ligjin e rëndesës, më kupton? Dhe për këtë gjë e ndimoja. Madje sot kam një raport aq të mirë, ajo është e martuar, por që unë kam raport shumë të mirë. E kam si motor, brap. Ke qenë shumë rebel Braçe në këtë foto, kuptohet qartë. Sidoqoftë, ecim në galeri me një foto që ka të bëjë pikërisht me fillimet e tua në gjirin e të majtës shqiptare. Patjetër. Sa erë në shikoj të foto, më vjen të djek mandatin dhe të hedhë. Po ku shkoj unë me ato syzë, me ato bluzë dhe me ato gjakon? Po është turbe fajtja zezë. Sa erë në shikoj të foto, më vjen që ta përplasë të hedhë. Të lodhem Braçe, vetëm një gjëtë is duhet bësh për ne djekës e të të shumë të djekës mandatin. Ti e deputet të ykshu që kur nuk dhe djekës mandatin. Kam një tjetër foto që është shumë kuptin plot, e cila është foto e ditës tënde të fundit. Se po dojgja mandatin unë, i bje që të digja gjithë divjaka, mos arrem. Minimumi po jo vetëm, gjithë të bujqit që ty të duan. Kë foto të regon fundin tëndë si zvëndës kryeministër. Ta shojnë foton e rallës dhe qëfar mesajji ke dashë për të jabësh me këtë foto? Këtu ka qënë në një moment që më merë një nga dhe më thot gjemë që punojnë atje në divjak dhe më thot Erjon, urgjen thot sepse krimbi po bën namin thot të gjethet e shalqirit. E kapa ka rrigën shu dhe prarë për plasa. Aty u shmënda farë, vrapa dhe gishtin atë ditë, po që... Në dhëmë të gishtin, po që... Dhe kjo ka e që momenti që unë pakën, të pakën unë atë ditë kam. Deputeti i njerëzve dhe i bujshve të thjeshtë është Erjon Braçe dhe kjo është pak dhe sak. Kjo është një tjetër foto,
për të reguar dhe njerë këtë deputetin e thjesht të popër. Po ku do në dimoj? Po e di që farje ti, moj? Po si së vjen turmi? Po kush ka edhe në ty aty, moj? Po ti e... E, di qa e ti, më se zgua dhe asem se ka njerës. Po si së vjen turmi? Po ku mbilet grurin Marks? Je minister bujësis, moj. Je në të rezi, moj. A je në të rezi, moj. Edhe e, bubulima nuk është në fjernë. Êshtë në nushja. Turpët! Kjo foto ishte një lasë së fakt e rion, duket se ta tharua me këtë foto, re ato. Një e ka flokët, qetëso e rion dhe ecim me një foto kuptim plot për ty, ti do na shpjegosh çfarë do të thotë kjo foto. Atyre, okej, kjo është sera, është të paktën këto 10 ditët e fundit, unë nuk shkoj në asnjë hotel me shtatyje, dhe nuk ka asnjë darkë luksoze, por unë fle në serë dhe atë gjitha ushqimet e serës, se nuk ka më mirë. Ta që fle në hotel me shtatyje, shkojnë hanë edhe ushqime këshu, përfundojnë pasaj spitaleve se janë ushqime të sopë-sopë. Këshu që falenderojmë bujësin shqiptare, të pak në ata që janë që kanë gjenu, që punojnë, të i zëmërësisht dhe kanë bërëtë. Deputeti si Moli Yzeqes. Erion, kjo foto është shumë kuptim plot. Absolutely. Është një bust që ty të kanë bërë në divjak. Atër, kjo është, do mënë, është një vepër e vogël që ma kanë bërë mua të faktë në divjak, për aqë sa kanë bërë, në faktë nusë kanë bërë asgjë, është detyra që do të bëja, për aqë që do të themë, është që kanë frikë nga Saliu, se mos e ma vjetë natën, se Saliu nuk ka qefë fare këto lojë revolucion. Erion, jeni modest, po kjo është mos e merituar, ma di një bust me i ma për ty duhet bërë në divjak për ato që ju keni bërë. Zoti Braçe, vazhdojmë në galeri me një nga dashuritë tua, që janë po aqë të mëdhasë sa dhe kërë politikë. Në kanë zirë prea nga do fotot që isha ma duhe, motrën time. Dashuria jote quhet Partizani, jemi në futbol. A dherë dhe Partizani mua më thonë një slogan shumë poshtër, o Erion o... A dherë sot kam për të thënë diçka gjithë juve që më bullizoni mua. Mos harroni vetëm një gjë. Dekord? Zoti Braçe, jemi në një galeri speciale, po si që do zakoni, tani të vazhdojmë ke proces sportiv për futbolin, FSF-n dhe Partizanin. Një do të drugit e për të madhin Braçe! Pajnë.